Po mendoni të blini një makinë të re? Apo jeni mërzitur me atë që keni dhe doni të androni? Për këtë do të vinë në ndim Citroen me modelin më të ri që tashmë ka hedhur në treg. Citroen C4 Cactus me 4 vjet garanci. Në eventin e organizuar nga distributori i Citroen, fjalën e hapjes e mbajti administratori i përgjithshëm, i cili çoi një falënderim të veçantë për klientët. Është gjithmonë një garanci të mblidhemi për këto evente kaq të rëndësishme që prezanton familja Citroen. Dua të falenderoj të gjithë bashkëpunëtorët dhe më të rëndësishmit që janë klientët që na japin garanci për ditë. I ftuar në këtë aktivitet, ambasadori francez gjodhi një mënyrë të veçantë për të përshkruar këtë model të ri të makinës Citroën C4 Cactus. Je vous remercie beaucoup de cette invitation. Ju falenderoj shumë për ftesën në këtë mbrëmje që do zbulojmë teknologjinë franceze. Kjo mbrëmje më bëri që unë të njihem me dikë shumë simpatik. Ajo është franceze dhe ka linja shumë të bukura. Është e veshur shumë bukur. Si nga brenda e jashtë ka gjëra të reja. Dhe ju e kuptoni që po flas për Citroën C4 Cactus. Kishe pa dhe vetë, është një model vërtet i veçantë. Dhe risia më e fundit që ofrohet nga Citroën është ekskluzivisht për modelin C4 Cactus, ofrohet 4 vite garanci. Qytetarët e pranishëm në eventin e organizuar në sallonin e Citroenit në kryeqytet janë shprehur se kjo makinë jo vetëm është komode, elegante, por i përshtatet më së miri edhe vendit tonë. Për llojin dhe për tipin që ka, është një nga makinat më luksose për klasin e Citroën. Ka gjithçka që mund të mbrojë robin, njeriu, ka gjithçka që e bën në performancë kohezën është shumë e lehtë si makinë kur udhëton. Versioni më i bukur që prezanton më së miri elegancën, charmin francez. Me sa po shoh, kjo më përshtatet mjaftueshmërisht shumë. Dhe sa vjeç je ti? 21 vjeç. Do e doje një makinë të tillë? Po. Po çfarë duket më tërheqëse te kjo makina? Pamja. Por çfarë ofron kjo makinë ndryshe nga të tjerat? Air Bump dhe Magic Wash janë dy risi mjaft interesante tek Citroën C4 Cactus. Air Bump e ruan makinën nga dëmtime si pasojë e përplasjes aksidentale të dyerve në përdorimin e përditshëm, por njëkohësisht shërben për të personalizuar lukun e Citroënit tuaj C4 Cactus. Sistemi shpërndarjes së ujit në xhamat e makinës është inkorporuar në fshirëset e xhamave. Në këtë mënyrë, përgjysmohet pengesa e krijuar nga uji që hidhet në xham nga sistemet standarde të sotme, duke lejuar kështu shikim akoma më të qartë. Tavani i xhamit panoramik, i cili është kundra rrezeve ultraviolet, ofron dritë të plotë në makinë, ju krijon ndjesinë e hapësirës, por nuk lejon hyrjen e nxehtësisë. E krahasuar me modelin C4, C4 Cactus është 200 kg më e lehtë. E për rjedhoj shpenzon më pak karburant, duke e quar hargjimin në 3.5 litra për 100 km. Të gjithë këto elemente bëjnë më të veçantë makinën Citroën C4 Cactus, e për këtë ju duhet të zgjidhni vetëm C4 Cactus.